nën këta tinguj të bukur të kitarës të ndëruar të lëshikos, ne nisim intervistën me Naser Dula nga shkolla kitarës Biuela. Mirëmëngjesi, zotri Naser, mirë se erdhe në studio. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesë. Faleminderit dhe ti që ke marrë gitarën për të na luajtur ca pika instrumentale sot. Ishte kënaqësi për mua. Çfarë ka qenë viti 2013 për kitaristët e Kosovës? Po mund të flasi vetëm për shkollën time, po dhe flasi disa kolegëve, më në veqër unë një njofim. Po, viti 2013 ka qenë një vit për shkollën e gitarës i suksesshëm, sepse në këtë shkollë zakonisht nxënësit janë aftësuar në kuadër të plan programit që kishim, apo një planifikim të plan programit. Mandej, disa për tyre nxënës kanë marrë pjesë në për disa gara që janë garuese dhe janë shpërlyer me vendet e para, 2 dhe 3-ta. Kosovë, Shqipëri, Macedoni. Mandej ne kemi pasur shumë aktivitete tjera, që do të flasim pak më së më vonë. Ka patur ndonjë problem që e ka karakterizuar vitin e 2013 shkollën e kitarës apo gjithçka ka shkuar dhe ka vajtur me sukses? Fatmirësisht ne nuk kemi probleme në shkollë gitarës dhe problemet nuk janë të vetuara fare. Sepse ne fillojmë bëjmë përgatitjen e menaxhimit për të kur fillon viti shkollor. Jemi shumë të interesuar që të mbajmë marketingun, në qoftë në medjat apo qoftë në gazetë shkollore, kështu që nuk kemi pas asnjë problem. Ka patur shumë aktivitete gjatë vitit 2013. Cila do t'i veqoni për këtë intervistën e fundvitit që po e realizojmë bashkë? Po kështu duke shkuar që nga Shkurti kur Komitetin Komunal organizon gjithmonë aktivitetet kulturore, ne jemi pjesëmas aty ku ka organizimi komuna e Prishtinës. Mandej kemi pasur pjesëmarrje tek dita e mësuesit që është 7 marsi. Dhe kanë vazhduar, domethënë, ende aktivitetet, domethënë, ndiku në qeshor, në qeshor ka qenë dita e fëmijëve. Mandej ministrin e qeshor ishte, domethënë, dita e muzikës franceze ku ne kemi marrë pjesë dhe me nisë gjatë qeshor kemi përfunduar vitin shkollor, kurse kemi filluar tani në muajin 9, domethënë vitin e ri shkollor. Dhe deri më tani kemi pas disa aktivitete jashtëzakonisht të mira të organizuara. Duke veçuar, domethënë, spektaklin që ishte para disa ditësh, ishte spektakli i cili ishte smundur në televizionin e Kosovës. Harrova ta veçoj edhe si vjet kemi bërë një organizim të ri, i cili ishte jashtëzakonisht madhështor. Festivali i kitarëve, domethënë, cilat edicioni i parë ishte si këtë vit, ka qenë festival vetëm një ditor, kanë marrë pjesë gitaristë nga Kosova, Shqipëria dhe Macedonia. Mirëpos vitin e ardhshëm sillemi që të jetë ky festival, domethënë, ndërkombëtar, i cili do të sjellë gitaristë edhe nga Evropa dhe regjionet, domethënë, që si mund të jetë ndoshta gitaristë nga Sarajevo, nga për shembull Bullgaria ashtu më radh. Kemi patur një intervistë bashkë në Obor, në verë, për të shënuar për vjetorin në shkollës kitarës, si kujtohet, sigurisht. Po, shkolla kitarës, dhe më thënë, ka mbush një dekadë, e ka festuar 10 vjetorin e saj, dhe më thënë, vitin e kaluar, tash jemi vishë në 11 vjetorin. Dhe vërtet, kjo organizimi ka qenë jashtëzakonisht mirë realizuar, duke i falëruar shumë miqve të mi. Ne përveç kemi nxënës në orkestrat e kitarës nga shkolla e kitarës, ne zakonisht bashkëpunojmë edhe me kolegë tjerë nga shkollat e muzikës këtu në Kosovë. Ndër ato kemi pas Mysafiri, të cilat kanë ardhur edhe në instrument tjera si në vijën dhe flaut. Andaj ky, më thonë, organizim ka qenë jashtëzakonisht i bukur i organizuar. Sa nxënës numëron shkolla e kitarës? Në këtë vit gjithsej janë diku 84. Mi po ne si vjetë kemi hapur dhe dek tjera, në më thonë përveç gitarës kemi seksionin e pianës, kemi në më thonë drejtimin të flautës dhe edhe të sëri këndimi. Shqo që tash jemi pak ma shumë të kompletuar si shkollë e muzikës. Të interesuar të rinjë për të ndjekur shkollën e muzikës apo janë orientuar më te për tek shkencat? Sa është interesimi për ndjekur shkollën e muzikës? Mendoj se kjo është një shkollë sekundare, si kurse që shkolla ulte muzikës. Zakonisht interesim më e madh prapë fillon të jetë kitara, ku është vërtet shumë në fazën. Mandej fillon interesimi të jetë në piano, kurse flauta dhe violina ka shumë më pak të lësumi, po kemi në zasë një ashtu, ndoshta viti i parë dhe besojmë që vitet tjerë do të kemi pak më shumë. Se kitara, pikërisht? E po, është instrument më i dashur? Praktik, është instrumenti aristokrat, cilën mund ta marrësh në çdo kohë.
të shkosh piknik, ose mund të jesh të imagjinosh në ndetin, mund ta kesh nani dhe mund të shmelujt apo muzikosh. Po, dhe violina është e tillë. Madje edhe me një futroll të bukur. Ashtu, vetëm se gitara është instrument i cili është ritmik dhe solistik, më thon ka pak atë veçorinë vet. Veçorinë vet. Sa është e vështirë të mësohet kitara, zotë Naser? Unë mendoj se çdo punë që mirret me dëshirë, mirret me kujdes, më thon realizohet. Sigurisht është shumë e rëndësishme që të jetë i talentuar, ta kesh si pasion. Mendoj se nuk është e vështirë, sepse ne për një dekadë kemi mësuar diku mbi 700 gitaristë në Prishtinë. Kemi shumë grupe që janë të rinj, që kanë qenë nxënësit tanë. Po njështu mund të them një eksperiencë time që kam punuar këfort 3 vite gjysëm, atje kam pasur moshat të ndryshuar nga moshat 30 dhe në 60 dhe në çdo kohë mund të sot gitarë kur e don apo ke pasion. Shkëlqyshëm. Flasim pak për koncertin e fundvitit që ka organizuar shkolla Vihuela. Po, zakonisht ne sot e kemi koncert në orën 12, ky është koncerti i fundvitit. Është koncerti i muzikës klasike, i cili domethënë do të marrin ata nxënësit që janë më të veçuar, sepse ne nuk mund të përfshijmë të gjithë nxënësit në koncert. Normalisht ata që nuk janë sot në koncert do të jenë në koncerte të tjera. Mi po, do t'jenë zakonisht kryesisht veprat e muzikës klasike nga autorët që kanë kompozuar pjesë për gitarë, si Karulli, Karkasi, shtu më. Ne janë disa autorë që janë në plan program, më thonë, shumë të tekstuar për gitarë. Mi po, kemi edhe pjesë Shqipin nga kompozuar shqiptarë. Mandej kemi ftuar edhe Mysafiri, më thonë, kemi ftuar një nxënës nga shkolla e muzikës. Dhe... Nga cili vend? Po, në Prishtinë. Ai, në Prishtinë. Po. Kështu që do të jetë një koncert i lanëmishëm. Përveç kitarës do të jetë prezent edhe violina, piano dhe flauta. Një instrument primor, një instrument edhe violina dhe kitara luhen në tela, natyrisht. E kështu të instrumenti primor flauta vërtet është një instrument i cili shumë është i adaptuar me kitarë, me tingujt e kitarës, për klasi, sepse edhe shumë vepat për flaut janë të aranzhuara, dhe më thëmë, për me kitarë. Andaj, neve në orkesër e kemi marrë si instrument flautën, këtu e kemi një nxënës shumë të mirë, ytë ka, dhe më thëmë, Sinica, cilë është nga shkollë në muzikës, është shumë të zjasme, sepse ka vlovën aty që është të në shkollë, dhe kjo vajzë e ndimon orkesën e shkollës për gitarë shumë. Sa mirë. Do t'i apelonim nxënësit që t'vinë të shkolla Vihuela, të regjistrohen, të vazhdojnë, të mësojnë për instrumentet të ndryshme? Po, ne synojmë që t'jemi një nga shkollët e parë në Kosovë, me gjithse ne do t'jemi jashtë zakonisht modest, sepse kemi shkollët tjera në Prishtinë, andaj përveç shkollës gitarës, ne kishim dëshiruar që t'jemi në shkollët tjera, shkolla Madeusi, shkolla Mysbat Frenzela, pëse ne bashkëman shumë i këto shkollët që janë publike dhe jë publike. Andaj, ata që mendoj që shkolla gitarës, më thonë që ka interes, që është i mirë, mund të adresohen tek ne, por du të lima pësit se ka dhe shkolla tjera që janë të sigur ne. Natyresht, do doja të pyesja për të bashkëpunimin raportet marrëdhënjes që keni me shkollat e tjera të muzikës gjithë andej në përvend. Ekziston një frym bashkëpunimi, zotëri Naser? Po, është që jashtë zakonisht shumë është serioze. Se paku për këto festat e fundvitit të merrni nxënës pazëm nga prizreni. Po, edhe kambimin e klientët, zakonisht, ne kemi bashkëpunim me shkollat në Prishtinë që janë me shkollë Mysbat Frenzela, një shkollë shumë e mirë. Mandej është Mozart, Amadeus që është ajo nga profesor Valbona Petrovci. Dhe unë mendoj se bashkëpunimi është gjithmonë i nevojshëm, sepse nëse ka horizont bashkëpunimi, atëre në normalisht sukseset mund tjene dhe më të mlaja. Mi pun, nga viti kaluar punoj edhe dy pun, më thonë jam edhe një pun që punoj në Ravec, kam iniciuar hapën e shkollës muzikës për herë parë atje, në bashkëpunime ishë Bezdërmina Simbi dhe kryetarën e komunës të Ravecin në atë ku ishë Aljatifin. Kemi pas një bashkëpunim të mirë, shkolla është e ullet në Ravec, si jashtë zakonisht mirë duke funksionuar. Unë shpesoj që kjo shkolla të ketë lëgodinë në saj së shpetit të ri. Me kryetarën e ri që zgjedhur që në përshëndet shumë zëri Idris Gapi, profesor doktori, cili është një miku im shumë i vjetër, më ka thirë në programin e ti që qka mund të bëjmë për shkollë muzikës, dhe unë shumë besoj që kryetari komunës Idrisi do të bëjë diçka për një shkollë të muzikës, një objekt të ri. Normalisht nuk mund tjetë ajo shumë shpet,
por besoj që me një tafër shumë të afër nga qeverisë e tij do të kemi një godinë ndoshta më moderne në Kosovë. Na, shkëlqyshëm, kjo po që është lajm I mirë. Zotëri Naser, kam një pyetje shumë personale. Që sa vite luani në kitar? Nga mosha fëminore, mi po në mënyrë profesional luaj nga shkolla e mesme, kur kam qenë pristrem në atë kohë, sepse në Raves kam kry shkollën në fillor, në mësht, nuk kemi pas. Unë kam pas një mësus shumë të mirë, cili ka vdek në kohën e luftës, dhe I sykat, që të të kisha da një pikëthim, se ka qenë mësus I shumë I parë në komunën tonë, dhe mi ka pësu disa akordet, më spako, por kitarën në mënyrë, dhe më thonë, më të lartë, profesional e kam mësua në prezident në Prishtinë, kështu që janë diku mbi 25-6 vite. Mbi 25-6 vite. Në qoftë se, e marim hipotetikisht, në qoftë se do të andronit një instrument, cilin instrument do të zhjithnit për posë kitarës? Piano. Piano, po. Më përqenë shumë, se të është instrument jashtëzakonisht I mirë, cili mund të muzikosh një instrument dhe mund të jesh jashtëzakonisht privilegjuar që të interpretojsh vetë në ndonjë koncert apo ndonjë ndërmjet të tjerë. Unë luaj në piano, ndoshta jo klasike shumë, po luaj edhe melodi që janë edhe originale të mëra. Ç'është muzika për ju? Është pasuri e madhe, është për mua është jetë. Shpirti im, më thonë, nuk mund të jetë pa muzikë. Kjo është një ndërfisioni. Dhe më së miri e shprehni në tela? Po, muzika gjithmonë shprehet në tela ose në sume në piano. Në këtë rast kisha fjalën për kitarën. Sigurisht është kënaqësi që sot personalisht unë të ndëgjoj dhe të gjithë ata që janë duke na ndjekur nga përsipër mes ekranit, na luani diçka në kitarë. Çfarë do të na luani sot? Po më siç është mëngjesi, ne do të luajmë diçka që është pak më e lehtë. Po. Do të luajmë një romancë që është e kompozuar nga unë, sot. Është një pjesë shumë e mirë. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Ishte kënaqësi edhe ne të ndëgjonim tek luaja në kitar. Faleminderit. Unë faleminderit dua t'i falenderoj ata miq të cilët vërtet kanë përkrahje të mosë në shkolla pa përkrahje nuk bën. Kemi shumë partnerë serioz që ata kanë përkrahje në asamblen ti falenderoj sigurisht që besoj se mundemi. Në rend parë ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë me Kosova Sot, një gazetë në Mani në Kosovë, cilat gjitha publikimet kur janë të regjistrimet ata na mundsojnë, na sponsorojnë. Po dhe ne si shkollë kemi një bashkëpunim edhe kullurojmë nga një gitarë me një gazetë që kanë kitë ata. Mande kemi përkras të fort Palatën e Rrisë, Ministrinë e Kulturës, Komunën e Prishtinës, KFOR-in, dhe tërë banka shumë. Ta kanë qenë disa partnerës që të kanë bajtur, më thënë, vite me radhë, dhe përkjejit bankë panin. Edhe shumë të tjerë nuk mund të cekit mirë, po shkolla pa pas përkraje, dhe më thënë, donacion nuk mund të existojë. Andaj për neve ka qenë gjithë Ministri e Kulturës, duke të ndërruar shumë Departamentin e Rrisë dhe atë të kulturës, që shumë vite me radhë kanë përkrajë, edhe ku kemi qenë në koncertet jashtë Kosovës, për shumë, si në kemi qenë në Francë, në Majinë, në Austri. Andaj dëshirë që këta partnerë që tjenë ende me neve, besoj që ne kemi lënë brezat të bashkëpunimit, dhe uroj që gjithë kolegët e mi cilët kanë shkollat publike që të kenë ata partnerë njëtësion. Po për t'ju parë puna, ju duhet të dilin televizor, që që media luaj një rol që të rëndësishëm, për shemë, harove t'i falin dërosh. Po, ishte ndoshta e lash pak në punë si e mbërësirë. Dhe që, qënë ka fillimi, mund kujtohet gazetarja parë ka qenë të unë e fetin e tuda. Edhe Minire e Fetau, cilët Minire e kam kolegën nga vitet të edhe tesh, ku kemi qenë së bashku student. Për mu është regjion I Kosovës në Mëni, në Kosovë dhe më qartë. Andaj, unë jam shumë njohës për angazhimet që I ka bëpë, tuk e restuar gjitha koncert që kemi pasur. Shpesojmë që edhe ne si shkollë kemi afruar një program apo koncert mira për këtë televizion. Ajo që mund të bëj media,
konkretisht Radio Televizioni Kosovës është ju përkrah fuqishëm në koncerte. Jemi shumë kënaqur. Faleminderit. Artistët duhet përkrahur. Faleminderit shumë që keni ardhur. Ishte kënaqësi. Të ndëruar televizikues, ka qenë me ne Naser Dula nga shkolla kitarës Viuela, biseduam kështu për koncertin e fundvitit që mbahet sot, gjithashtu dhe dëgjuam një interpretim në kitarë.